Në kuadër të projektit për riasfaltimin e rrugëve dytësore e kryesore të qytetit, ka nisur ditën e sotme edhe shtrimi i asfaltit për rrugën Durrës-Strati, ndryshe e njohur si rruga pranë Aleksandrisë. Ky aks ka qenë projektuar të shtrohej që prej nisjes së këtij projekti, por problemet që ka pasur me nën tokën, në tubacion e kanalizime, ka bërë që shtrimi i saj të shtyhet deri ditën e sotme. Ky projekt konsiston në korrigjimin e pjesëve të dëmtuara të rrugës, ndërhyrjet në kanalet anësor kullues, si dhe asfaltimin e saj. Rruga Durrës-Strati ka qenë një prej rrugëve që ka përfshirë ky projekt me më tepër probleme infrastrukturore, e ndaj edhe asfaltimi i saj ka dashur kohë për të kryer. Qytetarët, banorë të kësaj lagjeje, janë shprehur optimist lidhur me investimin, si një ndërhyrje e cila është dashur të kryet kohë më parë, por megjithatë thon ata, e rëndësishme është që kjo shtresë asfalti të jetë e qëndrueshme e cilësore. Kështot të shtrajnë të gjitha si shpashtrajnë kjo. Janë vënë në lëvizje tani, po të gjitha rrugë, ka rrugë këtej nga lagja, në mes lagjes, ka këtej poshtë rruga që ikën për në Zvërnec, e Shpëribret, s'ke ku shkon, ku do, prapa jo rruga ndej nga bisikaldrëmi që del poshtë, në Shumanes, në Shumanes. Në Vlorë nuk është bërë absolutisht asnjë gjë, për të hedhur hyjësime, asnjë gjë, 4 vjetë që më rranë të apërtet, nuk është bërë absolutisht asnjë gjë. Mesi, bëjnë një gjë me që është prak pushate për të mashtruar njerëzit. Kjo punë mirë për esën të dashti. Bravo qëtë ati të kryetat bashkisë të Tarneli, që për punon si për Vlorën dhe për qytetarë që bëtë qefi. Kjo duket më mbrapa, bazitet, sa do restoj, isha sa të betoni mira, për së shimë mirë. Ndërkohë nga ana e shtetarëve nuk ka munguar sërish apeli për ndërhyrje në të tjera akse, në brendësi të lagjeve. Pasi, akset lidhëse të brendshme të lagjeve, me këto rrugë që asfaltohen, janë në gjendje infrastrukturore të jetë të dëmtuar.